Revoltat pas gjedhore në Beograd pas gjedhve të 17 të nuk përshuen. Teksa dhe zoshtë e pejmës të dini se gjatë fushatës para gjedhore dhe me pas. Pati manipulimet të më se humbi opozitës në të të përnoje me qetsikët dhe kështu ndodhi. Kështu shkua nga zetari Mëmqilo e Gjurgjish për portalin Kroati Index. Historia që i motivej protestuasi të kundështet e në hapur. Rezultatet e zgjidhjat i fillojnë nga akusat se 20.000 sërmë nga Bosnia dhe Ercegovina, u të votojnë për të jetën për parësi Vucic, kryesisht në zgjidhjat të Beogradit. Në munges të provave materiale për pretendimet e latë përmendura, akusat u transformuan. Ekspertët e opozitës për më se regjimi ju dojtua me grimit të brendshën të votuazve, dhe se mbështetësit e të nga 23 atët të komunave dhe qytetetve, të ryshuan për e tyre të vend në Beograd, për qëllin votimin në zgjedi. Ndërkosë ishtë do të gjithmonë kur mungisaj proveve shkakton të e pris nervozizmi, do të dhe shpërtimet e para të dhunës dhe instituciones dhe policisë në Beograd. Edhe 27 vjetë më parë si dhe sot për shpërfaqet pika më kritike proteseve dimërore të opozitës demokratike në Serbi, për shkakta të gjithve të vjedhura, kur shpërtheu dhuna mi tisë opozitës dhe mështetës dhe të Miloševiç të cilët të organizuon të ubimin e famshëm kur të regjimit. Me gjithatëvele të presin